Gazeta Amerikane New York Times ka shkruar për lidhje të presidentit serb me njerëzit e klanit kriminal të Veljo Belivuk, të cilat niste në vitin 2012 me ardhje në pushtet të Aleksandar Vučić. Në fillim të marsit 2021, Vučić doli drejt për drejt në televizion së bashku me kryeministrin dhe ministrin e brendshëm të kohës, teksa deklaroi se kishte për të komunikuar një lajm të jetë rëndësishëm, arrestimin e një bande të nëndhëshme përgjegjëse për vrasje të shumta, shkruan New York Times, sipas së cilës ministri i rendit paralajmëroi teleshikuesit që t'i mbanin fëmijët larg televizorit, ndërsa në ekranin pas tij nisën të shfaqen fotografi viktimash me koka të prera. Ishte një prezantim tronditës për një vend si Serbia. Megjithatë, ky ishte vetëm fillimi i rëngjethës i fushatës së zbulimeve të tilla, shkruan media amerikane. Pas kësaj filluan të dalin detajet të vrasjeve në periferit Beogradit, ku torturoheshin, coptoheshin dhe vriteshin njerëz. Kreu i bandës ishte një huligan i madh, një tregtar kokaine, Veljo Belivuk, i akuzuar për vrasje dhe një sër krimesh të tjera të rënda, teksa dhe kishte marrëdhënie të mira me policinë dhe shërbimet e inteligjencës. Ai dhe njerëzit e tij janë fotografuar në shoqërinë e njerëzve të fuqishëm, mes të cilëve dhe me djalin e presidentit Vučić, Danilo Vučić, thuhet në tekstin e botuar. Belivuk më vonë tha se grupi i tij punonte me porosi dhe për nevojat e Vučićit, gjë që ishte e dukshme dhe nga transkriptet e gjykatës. Ai paralajmëroi se nëse Aleksandar Vučić vazhdon procedurat kundër tij, do t'i duhet të flasë dhe për shumë gjëra të tjera. Në një intervist të çuditshme televizive disa muaj pas arestimit, Belivuk pretendoi se njerëzit e tij kishin prerë koka njerëzish dhe ato ja kishin dërguar si dëshmi krerëve të caktuar të policisë. Gangsterizimi që lulzoi nën Vučićin së bashku me kërcënimet periodike të Serbisë për të mbrojtur serbët etnik në pjesë të tjera të rajonit mund të zbulojnë përfundimisht zgjidhjen që ai solli për paqen Ballkan në vitin 1995. Europianët e dinë mirë këtë, siç e di edhe Vladimir Putin. Kremlini ka një histori të gjatë të mbështetjes së nacionalistëve serb si slav të rrethuar dhe tani ka një motiv më shumë se kur, fal luftës në Ukrainë, të shkaktojë telashe në Ballkan, shkruan media amerikane. Por rreziqet për Europën janë më të thella se kaq. Marka e shovinizmit etnik dhe demagogjisë së Vučićit i bën jehon asaj të aleatit të tij Putin dhe përhapjet demokracisë jo liberale tashmë duke fituar teren në pjesë të kontinentit për bërë një kërcënim të barabartë, ndoshta edhe më keq. Rasti Belivuk hap një dritare për një të ardhme të zymt të mundshme, në të cilën Vučić po minon projektin europian nga brenda, duke ndërtuar një shtet ku demokracia është një fasadë dhe bandat kriminale përdoren për të përhapur frikën. Përveç kësaj, New York Times shkruan se ishte dokumentuar gjyqësorisht se Belivuk dhe grupi i tij kanë marrë mbështetje nga Ministria e Punëve të Brendshme në Serbi për gjatë 10 viteve. Krahas kësaj, kjo media sqaron se deklarimi se gjithë kjo mund të kishte ndodhur pa djenin e Vučićit shkaktojnë të qeshura në Beograd. Aleksandar Vučić ka pothuajse kontroll të plot mbi të gjitha aspektet e jetës publike, nga parlamenti, gjykatat, policia, biznesi. Arestimi Belivuk dhe grupit të tij është ndoshta një nga vendimet e pakta në vitet e fundit që Vučić nuk e kontrolloi dot. New York Times pretendon se situata rreth Rusisë, Ukrainës dhe formacionit paraushtarak rus Wagner e vendos Vučićin në një pozicion të fort pushteti, pozicion nga i cili mund të vendos nëse do të qetësoj rajonin e Ballkanit apo përsëri do të ketë dhunë. Gazetari amerikan thekson se Vučić ka shfrytëzuar shkëlqyeshëm problemet e mafias serbe, duke krijuar një mjedis ku kufiri i paqartë mes krimit organizuar dhe shtetit funksionon në favor të tij. The Times shkruan gjithashtu se ndërsa Vučić konsolidoi pushtetin, ai gradualisht e transformoi Serbinë në një autokraci, gjë e cila mbështetet dhe nga raporti Freedom House i vitit 2019. Megjithatë, kërkesa për antarësim të Serbisë në BE shkoi në rrugën e vet, sikur burokratët nga Bashkimi Evropian nuk e kishin parë se Vučić po shkonte në drejtim të gabuar. Një leve rëndësishme e pushtetit për Vučićin janë mediat. Ai përdori kompaninë shtetërore të telekomunikacionit për të blerë stacione televizive lokale. Televizioni Pink, për shembull, përmes emisioneve të tij e ka ndihmuar presidentin serb Aleksandar Vučić gjatë gjithë kësaj kohe.